A je I mirë të kujtosh ngjarje dhe data? A ke frikë se mos harrosh atë që ke mësuar për provim? Këtu do gjesh sa mënyra të thjeshta për të zhvilluar memorien tënde. Një sistem memorie punon si një sirtar I mbushur me dosje për çdo aspekt të jetës tënde. E vetmja mënyrë për të gjetur informacionin shpejt dhe thjesht në sirtarin tënd është të sigurohesh që ky sirtar është I mirë organizuar dhe I disponueshëm. Në mënyrë që të organizosh e të ruash informacionin në sirtarin tënd të memorjes, është e rëndësishme të kuptosh se si funksionon truri. Ne kemi të thjesht të kujtojmë gjëra që janë të lidhura me gjëra apo mendime që tashmë janë të ruajtura në memorien tënde ose janë të veçanta. Truri dallon dhe kujton diçka që është I lidhur me shqisat, shijen, nuhatjen, prekjen, të dëgjuarin apo të shikuarin, apo ke një interes të veçantë. Keq kuptime të zakonshme. Ndërsa mosha kalon, memoria e individit zbehet. Ky është një mendim I gabuar. Ata që punojnë në stres e kanë të vështirë të kujtojnë dhe mendojnë se kjo do të zgjasë për shumë kohë. Megjithatë, kjo ndodh më tepër nga që ata nuk I japin vetes kohë të ndalojnë e të mendojnë, ose kanë metoda të këqija për të kujtuar. Memoria jote është shumë efektive, megjithse procesi I kujtesës së informacionit mund të mos jetë aq efektiv. Të duhet vetëm të përpunosh mënyrën se si të marrësh informacionin që tashmë është I ruajtur në tru. Një nga elementet më pak të kuptuar të memorjes dhe të mësuarit ka të bëjë me atë që ne kujtojmë pasi kemi mësuar diçka. Njerëzit mendojnë se në momentin që kanë mësuar diçka, ata e kujtojnë me njëherë, por pas 5 ditësh, kjo nuk do të jetë e njëjta gjë. Në fakt, në momentin që mëson diçka, kujtesa është e mirë, por truri kërkon të integrojë dhe të lidhë informacionin e ri te ajo që tashmë është e ruajtur. Nëse nuk përsërit atë që ke mësuar, informacioni humbet 80% për një ditë dhe detajet e asaj që ke mësuar humbasin. Jo vetëm që aftësia për të kujtuar bie, por mund të kujtosh gabim ato që ke mësuar. Datat historike I kujton gabim, formulat matematikore, fjalorin e gjuhës së huaj, kujton gjërat e gabuara dhe pastaj natosesh sepse je në ndrysni dhe nuk të pëlqejnë provimet dhe vazhdon kështu me radhë mendimet negative. Por po të kishe përsëritur, memoria afat-shkurtër do të kishte marrë informacionin, do e kishte integruar dhe ti do e kishe më të lehtë për të kujtuar. Mjafton vetëm 5 minuta përsëritje. Duket e pamundur, por është e vërtetë. Provoje. Informacioni I ri, së pari, ruhet te memoria jote afat-shkurtër. Për të transfermuar informacionin në memorien tënde afat-gjatë, duhen prova e praktikë. Mesatarisht duhet të përsëritësh diçka 5 herë përpara se informacioni të ruhet në memorien afat-gjatë. Kjo do të thotë të kapësh përsëri në dorë atë që ke mësuar dhe të përdorësh rregullisht një apo më shumë teknika memorizimi. Rekomandimet janë të shikosh e të përsëritësh me një herë pasi ke mësuar diçka, një ditë pasi e ke mësuar, një javë pasi e ke mësuar, një muaj pasi e ke mësuar dhe 3 deri në 6 muaj pasi e ke mësuar. Në çdo kohë, ti jo vetëm po rishurton atë që ke mësuar, por edhe po e shton tek njohuritë tuaja. Imagjinata jote luan rol në memorien afat-gjatë dhe sa më tepër që e përsërit atë që ke mësuar, aq më tepër e lidh me informacionet dhe njohuritë që tashmë I ke. Mendo sikur ke vendosur të studiosh për 2 orë, por gjysmëora e parë ka qenë shumë e lodhshme dhe mezi ke përparuar. Tashmë ti e kupton se ke filluar të kuptosh më shumë dhe po përparon më mirë e më shpejt. Në këtë pikë, a do japësh kohë vetes për të bërë një pushim të shkurtër apo do vazhdosh të mësosh derisa të bjerë ritmi? 90% e njerëzve të pyetur do vazhdojnë me mësimin, ndër ata që do bëjnë pushim të paktën janë ata që do ja rekomandojnë këtë gjë të tjerëve. Por përgjigjja e duhur është bëj pushim. Arsyeja është se vërtet që kupton më shumë e më mirë, por kujtesa asaj që po mëson do përkeqësohet nëse nuk I jep trurit pushim. Është thelbësore që një periudhë studimi të ndahet në periudha 20 deri në 50 minutë me pushime të vogla të ndërmjetme. Pushimet e vogla janë të rëndësishme për lehtësimin e tensionit muskular, I cili në mënyrë të paevitueshme krijohet gjatë periudhave të përqendrimit të madh. Pushimet në vetvete janë të domosdoshme për një sër arsyesh. Ata japin trurit një pushim fizik dhe një shans për të çlodhur. Kjo është gjithnjë e dobishme në një situatë të mësuari, pasi shkarkon tensionin e krijuar.
Krijohet mundësia që kujtesa dhe të kuptuarit të punojnë së bashku dhe lejoj një periudhë të shkurtër kohe për të integruar informacionin e sapo marrë me njohuri tashmë ekzistuese. Prandaj gjatë kësaj periudhe pushimi, sill në mendje atë që ke lexuar dhe mendo për ato që do lexosh në vazhdim. Parimet bazë të memorjes, imagjinata dhe shoqërimi apo lidhja janë në bazë të teknikave të memorjes. Sa më efektivisht mund t'i përdoresh ata nëpërmjet elementeve kyç të memorjes si fjalët, numrat dhe imazhet, aq më e mbushur dhe efektive do të jetë mendja dhe memoria jote. Imagjinata, sa më shumë e nxit dhe përdor imagjinatën, aq më shumë do rrisësh aftësinë për të mësuar. Kjo ndodh pasi imagjinata nuk ka caqe. Duke qenë e pakufishme dhe duke stimuluar shqisat tuaja, ajo nxit dhe trurin. Nëse ke imagjinat, atëherë je i hapur për të krijuar eksperienca të reja dhe për të mësuar gjëra të reja. Dhe shoqërimi apo lidhja, mënyra më efektive për të kujtuar diçka është duke e lidhur atë me një imazh, me një figurë, me diçka që është tashmë e njohur për ty. Shoqërimi funksionon nëse lidh informacionin që merr me informacionin tashmë që e ke, duke përdorur numra, figura, simbole, modele e tjerë. Mbi bazën e këtyre dy parimeve, realizohen edhe metoda memorizimi, të cilat mund të jenë subjekt për një video tjetër mbi memorien. Sidoqoftë, shpresoj që kjo video të ketë ngacmuar paksa mendimet e tua dhe të nxjisë të orientosh veten në drejtimin e duhur, nëse kërkon të përdorësh kohën tënde me eficiencë e efektivitet kur mëson. Dhe mos harro, leximi është diçka që duhet të shoqërojë në çdo ditë të jetës tënde.